Partia Albin Kurti, që pritet të jetë kryeministri i ardhshëm i Kosovës, ka thënë se lista serbe duhet të njohë institucionet e Kosovës për të qenë pjesë e tyre. Nga lista serbe janë përgjigjur lëvizjes vetëvendosje, duke thënë se kjo është kërkesë paradoksale pasi anëtarët e kësaj partie nuk e njohin vetë Kosovën. Ata e mohojnë kushtetutën e të njëjtës Kosovë të veçpallur të ashtu quajturat simbole të saj, por edhe të gjitha detyrimet që Prishtina ka ndaj popullit serb, si në ligjin në fuqi ashtu edhe në detyrimet aktuale ndërkombëtare. Flasim për respekt për një shtetësi të Kosovës që rrjedhin nga marrëveshjet e Brukselit, thuhet në reagimin e tyre. Pra pse prap do t'ju japim këshilla njerëzve të Kurtit, nuk është kohë mençur politike të shpenzonish sulm ndaj serbëve, përfundon komunikata. Ndryshe në kryetari i lëvizjes vetëvendosje Besnik Bislimi theksoi se qeveria e ardhshme mund të formohet edhe pa listën serbe. Bislimi thot se Srpska, para se të mendoj të bëhet pjesë e qeverisë udhëhequr nga Albin Kurti, duhet të respektoj kushtetutën dhe të dokumentoj që njeh Kosovën dhe punon për të mirën e saj. Po mund të ketë qeveri edhe pa listën serbe. Kushtetuta thot qartë në 1992. Një, se qeveri e Kosovës duhet të qeverisë në pajtim me kushtetutën e Kosovës. Do thot që ne njohim shtetin e Kosovës dhe punojmë për të mirën e këtij shteti. Lista serbe duhet të na dokumentojë që një shtetin e Kosovës dhe që do të veproj për të avancuar interesat e Republikës së Kosovës. Ne nuk do të lejojmë që me buxhetin ton të vinë njerëz apo grupe të cilët punojnë për të shkatruar shtetin e vet. Por në këtë konsulacion, mendoj që Sicilia Pale ka për obligim me qenë pak më fleksibil dhe kreativ. Me gjithë një zgjidhje e cila në afa gjatë duke që ka qenë zgjidhja më e mirë, ishte shprehur ai.